Qëndrimi i opozitës është që ky hetim të filloj sa më parë. Por që hetimi ndërkombëtar të filloj sa më parë, duhet që projektligjit kalojnë procedurët për shpejtuar. Pretendimi dhe alibia e majorancës është që ky projektligj duhet kaloj me 84 vota, dhe duke kaluar me 84 vota, ky projektligj nuk mund kaloj me procedurët për shpejtuar. Një alibi teknike tërësisht kalpe dhe pa bazuar, sepse ligji i propozuar nga Partia Demokratike nuk ka asnjë implikim të kodeve të Republikës së Shqipërisë, pra është një projektligj që miratohet me shumicë të thjeshtë, pra me 71 vota, dhe si i tillë nuk ka asnjë pengesë për të kaluar me procedurë të përshpejtuar. Qëllimi jon ishte që procedura të filloj me njëherë, të bëhet seansa e radhës për miratimin e këtij projektligji dhe t'i japet rrugë hetimin ndërkombëtar si hetimi vetëm i besueshëm në një aferë ku janë përfshirë zyrtarët më të lartë të vendit. Partia Socialiste nuk pranoi që hetimi ndërkombëtar, ligji për hetimin ndërkombëtar të aferës së çes, të bëhet me procedurë të përshpejtuar.